Unë i thash ti hajde dalim, nuk i thash se ku. Ti the hajde futemi në hotel. Hajde dalim tek e tek, hajde dalim tek e tek, tek e tek. Jo, jo, se ça them unë, e di pse e them. Dhe t'jap dhe shpjegim, ti s'do ta dëgjosh, vazhdo. Po pra e di pse e thu dhe unë e di pse ta them pastaj. Po pra, po. Do të vi pas në herë të parë. Më pyete, më pyete, the pse po e thu këtë. Dua t'jap shpjegimin, ti s'më len. Rri. Unë s'kam frikë. Na bën kështu si një tash këtu. Tek e tek, tek e tek, tek e tek. Hajde. Ec pra. Ec. Po ec ti më. Jo, po si i besueshëm. Po ti do pra. Po s'vjen ti. Po ta tregoj unë sa i besueshëm jam. Po e po ta tregoj unë ty. Mm. Po të vish. Ngriu ti edhe ta shohësh, do vjen apo jo? Po ec ti. Po maj. Ti më, jo unë. Po pse të eci unë më? Se ti pra po e përmend si gjë. Po s'ta kërkova unë ty, po ti po e pra, mos e përmend më, stop. Ore zotri, ma kërkove ti, se the, pa, po me mu pra. vjen the, po me mu vjen, edhe me ty vjen. Po pra se po ma përmend të tjerëve. Po sepse ai ma përmendi mua, po ti Po jo më ti e përmende. Ai, ai, se tash, thuja, thuja saj shyqyr që je imun. Thuja saj, faleminderit se shyqyr që je imun. Edhe ky është imun. Hajde javës tjetër, si jemi imun të dy, thash. Hajde dalim. Hajde me mund tek e tek, një më dy, hajde me mund, Nuk i thash hajde tek e tek, hajde dalim. I the mo. Hajde dalim. I the mo. I thash hajde dalim. Dhe kur përmende ti tualetin, po, tha kujdes, kujdes mikrofonin. Rri mirë. Tha kujdes mikrofonin. Rri mirë. Kujdes mikrofonin.